Pavarësisht të mungesave që do të ketë vllaznia për ndeshjen e rallës me Kukësin, ekipi Shkodran do të tentojë të marrë pikë në ndeshjen e Sushtunës. Këtë mendim ka dhënë për media trajneri kësaj skuadre, Luan Zmijani, një ditë para ndeshjes së radhës për ekipin e tij. Sipas numrit 1 të pankinës Shkodranës, skuadra duket e motivuar për të bërë më të mirë ndaj Kukësit. Jena mundu gjatë gjithë javës me me marrë maksimumin e këtyre ditëve, pavarësisht mungesave të shumta që kena. Mendoj se do të japim më të mirën Kukës. Janë 7 mungesa, përpos edhe krymit me 3 kartona, do të mundona me kontingjentin që kena t'ja dalim marrë kësaj ndeshje. Ne do të mundona si na përgjigj kurs, po ashtu do t'i përgjigjen edhe Kukësit. Dash zoti mos me pas ato gabime që i pësume edhe golat në kurs. Unë kam thonë gjithmonë që kuda që ultojmë për rezultat pozitiv, edhe nuk përjashtohet Kukësi në këtë rallë. Ekipi Shkodran do të niset paraditën e Sushtunës drejt Kukësit dhe në dispozicion të trajnerit për këtë ndeshje nuk do të jenë futbollistët Soza, Kalaja, Kraja, Baci, Bardulla e Hakaj të dëmtuar si dhe krymi i penalizuar me kartona. Pavarësisht këtyre 7 mungesave, Kuqeblu do të tentojnë të bëjnë një paraqitje të mirë në takimin ndaj skuadrës që mban vendin e dytë në rënditje.